Përshëndetje dhe mirë se erdhët në e-kursin Sistemi Operativ I Rrjetit. Për informatën tuaj jam Bekim Dauti dhe para jush po sjell video prezantimin instalimi Windows Server 2012. Aktualisht jemi në fazën kur një pjesë e skedarëve instalues po ngarkohen në kujtesën RAM. Shumë shpejt në operaci dhe dritarja Windows Setup, tek e cila pasi kemi marrë informacionin për gjuhën e instalimit, për kohën dhe valutën, për mënyrën se si do të vendosim të dhënat tona, që zakonisht bëhet fjalë për formatin e tastierës, do të klikojmë tek butoni Next. Jemi rishtazit e një dritare tjetër e programit Windows Setup, dhe mënyrë shumë të qartë apo evidente duket butoni Install Now. Klikojmë Install Now pa humbur kohë, dhe tashmë nis procesi I instalimit të sistemit operativ Windows 2012. Të shohim tashmë se cili do të jetë hapi I radhës. Pra jemi tek dritarja tjetër e Windows Setup, pas klikut në butonin Next, çfarë ndodh është se verifikohet nëse qelsi I produktit është I duhuri apo jo. Tashmë që është verifikuar qelsi I produktit, atëherë para nesh ofrohet versioni për instalim I sistemit operativ Windows Server 2012. Siç po e shohim, dhe siç keni mund të mësoni nga pjesa teorike që neve kemi paraqitur në këtë kurs, zakonisht instalimet e sistemeve operative duke Windows Server 2012 duke filluar nga versioni I Windows Server 2008 na ofron në dy variante. Ato janë kryesisht opsioni përmes ndërfaqësit grafik ose pra ndërfaqësit I bazuar në grafik, si dhe ndërfaqësit I bazuar në linjën e komandës. Atëherë, ne me që jemi të interesuar, dhe është pjesë e këtij kursi që punojmë me ndërfaqësin e bazuar në grafik, do të përzgjedhim opsionin Server with GUI, pra Server with Graphical User Interface. Pasi të kemi përzgjedhur Windows Server 2012 standard klapa me Server with GUI, atëherë klikojmë butonin Next. Zakonisht Microsofti, si në çdo aplikacion tjetër, edhe në sistemet operative, na e shfaq kushtet e licencimit, tek e cila në mënyrë aspektin të themi juridik janë të definuara sakt, në mënyrë koncize, të drejtat e kompanisë në fjalë, pra siç është Microsofti, natyrisht edhe të përdoruesit siç jemi neve që bëjmë instalimin e këtij software. Pranojmë kushtet e licencimit e klikojmë butonin Next. Which type of installation do you want? Atëherë cilin lloj të instalimit neve dëshirojmë ta bëjmë? Dëshirojmë të bëjmë upgrade apo dëshirojmë të bëjmë një instalim nga fillimi? Evidente është se neve do përgjigjem opsionin e dytë. Këtu tashmë kemi hapësirën e diskut dhe neve në rastin ton kemi vetëm një disk dhe I kapacitetit 50 GB, pra, atëherë përzgjedhim këtë që është I përzgjedhur dhe klikojmë butonin Next. Tashmë ka nisën instalimi I sistemit operativ Windows Server 2012. Shumë arsyeshme është që na thuhet se kompjuteri jon do të ristartohet disa herë, si edhe që ky proces mund të merr paksa kohë. Natyrisht do të merr kohën që I duhet për ta marrë, po të keni në konsiderat se koha që faktikisht merret këtu nuk është në kohë që e ka përcaktuar Microsofti. Themi do thotë Microsofti ka thënë se në këtë fazë, si shembull pa marrim, se në këtë fazë do merr 15 minuta apo 20 minuta. Asesi, kjo është një fazë e cila varet shumë nga hardware-i që neve posedojmë në sistemin tonë kompjuteri. Çfarë do thotë kjo? Shumë e rëndësishme është procesori, shumë e rëndësishme është disku, shumë e rëndësishme është kujtesa RAM. Pra, shumë e rëndësishme është edhe magjistralja e cila tashmë ofron komunikimin në mes të këtyre tri komponentave hardware-ike të cilat sa përmendëm. Do thotë në qoftë se neve kemi një platformë 64 bitëshe përkundrejt asaj e cila është 32 bitëshe, pra kemi një pllak tek e cila kemi një procesor, kemi një kujtesë RAM dhe kemi diskun tashmë të ndërlidhur në këtë. Në mënyrë analoge kemi edhe tjetrën e cila është një pllak me platformë 64 bitëshe, procesori me 64 bitësh, RAM-i që komunikon me procesorin në 64 bitësh, rrjedhimisht edhe disku mund të jetë një SATA disk. Atëherë
nëse magjistralja 32 biçe merr 15 minutë, do t'jetë shumë e arsyeshme, nuk do themi tash në mënyrë teorike se 7 minuta e gjysmë do t'i merr magjistralja apo platforma 64 biçe, por që në mënyrë shumë të arsyeshme shembulli i opsionit me 64 bit do t'jetë dukshëm më i shpejt gjatë instalimit. Atëherë me sa po e shohim edhe tek neve po ecën mbarë dhe mirë ky proces i instalimit, pra nuk është se po merr ndonjë kohë shumë të madhe. Ja pra tashmë kemi ardhur tek le të themi 100% i skedarëve të cilat u kopjuan në diskun e ngurtë. Natyrisht pason instalimi i tipareve, përditësimeve, për ta kompletuar këtë fazë të instalimit, tek e cila do të kemi një rinisje të kompjuterit. Ja pra vetëm po e shohim tashmë dritarin për rinisje të kompjuterit, e cila është automatizuar dhe mund të ndërhyjmë duke klikuar butonin Restart Now, por kjo fytyrë automatike do të rinisë kompjuterin. Tashmë kemi rinisjen e sistemit ton operativ, por keni parasysh se tashmë sistemi operativ nuk niset nga mediumi për instalim, por se niset nga disku i ngurtë, se tashmë e kemi të instaluar në diskun e ngurtë, nëse paraprakisht patëm vetëm një sasi të skedarëve instalues të vendosur në kujtesën RAM dhe pjesa tjetër qitati procesit të instalimit ndodheshte në mediumi për instalim. Pra tashmë sistemi operativ Windows Server 2012 po niset nga disku i ngurtë i kompjuterit ku neve po bëjmë instalimin në fjalë. Po mund ta vrem bas edhe paksa e deformuar fotografia, anash paksa më e ndrydhur, poshtë dhe lart më e qatë. Kjo është evidente me që duhet mbase të merremi me instalimin e drejtuesve, apo në anglisht driver. Vetëm se na doli tashmë informacioni se po merret me konfigurimin e pajisjeve, po thënë ndryshe komponentave hardwareike të cilat i përmban ky kompjuter, ku po ndodh instalimi i serverit 2012. Në gjitha këto që u thanë dhe kjo që sa po u bë, pra i referohemi procesit të instalimit të Windows Server 2012, thënë shkurt, jemi tashmë në përfundim e sipër të procesit të instalimit Windows Server 2012. Dhe çdo moment mund të kemi dritaren, natyrisht pas kemi edhe një nisje tjetër, mund të kemi dritaren tek e cila do duhet të konfigurojmë përdoruesin të quajtur administrator ose administratorin që në shqipe, për dallim nga pamja e mëparshme, tashmë duket dukshëm më mirë, duket sikur sistemi operativ Windows Server 2012 ka njoft pajisjet e kompjuterit ton, dhe pam që logoja Microsoftit ishte formatin e duhur e dukshme. Prapë është këtu i realisht, ka diçka mbase me drejtuesin e grafikës, pavarësisht është në diçka që në cilësinë e teknikut të teknologjisë informatikës, unë dhe juve si audiencë nuk do ta kemi problem të instalojmë drejtuesit, çka se këtë mund ta kemi edhe si mësim. Nëse jo në këtë e-kurs, po në e-kurset e radhës që do të vinë në kuadër të trajnimeve nga TIK. Ja pra, atë që thamë pak më parë, jemi tek pjesa ku neve tashmë po konfigurojmë kredencialet e përdoruesit i cili ka autoritetin mbi këtë sistemin operativ dhe është administratori. Vendosim një fjalë kalim,
Pasi të kemi vendosur fjalë kalimin dhe ta kemi ripërsëritur të njëjtin, evident është do duhet të klikojmë butonin Finish. Po finalizohet parametrizimi i sistemit operativ Windows Server 2012 në kompjuterin ku tashmë instaluam. Pas pak do të ishte dashur të shohim ekranin e nisjes apo Start Screen të Windows Server 2012. Por, u a bëjmë dije se me që jemi në versionet për server të Microsoft, si që është ky Windows Server 2012, paneli Server Manager është e natyrshme apo është praktike Microsoftit që ta nisë në paralele me ekranin e nisjes. Sido që tjetë, do të shohim. Pra, pasi ku kompletua parametrizimi i sistemit operativ Windows Server 2012, tashmë jemi tek dritarja e cila kërkon që të shtypin Control Alt plus Delete në mënyrë që të kemi hyrjen e parë në sistemin operativ Windows Server 2012. Ja, ku jemi këtu dhe po shënojmë tashmë fjalë kalimin të cilin e vendosëm pak më parë. Tashmë po fillon të paraqitet ekrani nisjes të sistemit operativ Windows Server 2012. Natyrisht, siç ju thash dhe pak më parë, që është zakon në versionet e sistemit operative për server që në fillim fare apo më saktë posa të jetë instaluar sistemi operativ Windows për server, cili do version, qoftë 2008 apo 2012, apo dhe ai më pashme 2003, Server Manager të niset paralelisht me ekranin e nisjes apo me Start Screen. Atëherë, nuk po humbi më shumë kohë në këtë pjesë fare, me që synimi jonë ishte që të instalonim Windows Server 2012, atë dhe e bëm, gjithçka eci mbar dhe mirë, e pam se atë çfarë shpjeguam në fillim fare, se instalimi varet kryesisht nga hardware-i që posedojmë, neve mund të konkludojmë që instalimi i Windows Server 2012, edicioni standard, në këtë kompjuter, eci relativisht mirë dhe shpejt. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, qëndroni me mësime tjera të këtij e kursi. Faleminderit për vëmendjen tuaj, përshëndetje.